Mbrëma të ndëruar shikues, po fillojmë edicionin e lajmeve në studion e televizionit Prizrenit, për fillim disa nga tituj kryesor. Filloi manifestimi takimet e Gjeqovit. Nisma mbajti tubim në lagjën Bajramcuri, lëvizja vetëvendosje mbajti tubim në lagjën Arbana. Shaqir Tota e Hatim Bajaku vijojnë aktivitetet parazgjedhore me subjekte të ndryshme. Në zymë të Hasit ka filluar edicioni radhës së manifestimit kulturor Takimet e Gjeqovit. Edicioni 46 i manifestimit letrar kulturore shkencor Takimet e Gjeqovit që mbahet në zymë të Hasit me temën Dita e Bukës Zymjane. Ka nisur sot me hapjen e ekspozitës dhe promovim të librave të autorëve hasjan. Kryetari i komunës së Prizrenit, Ramadan Muja, në hapje të aktiviteteve të manifestimit Takimet e Gjeqovit, tha se komuna vazhdimisht e ka përkrahur këtë aktivitet në ruajtjen dhe avancimin e trashëgimisë son kulturore. Takimet e Gjeqovit këtë vit mbahen për të 46-ën herë, për 46-ën herë me radhë, dhe ne si komunë i kemi dhënë përkrahje si çdo vit tjetër këti organizimi dhe manifestimi, sepse ky manifestim po i edukon fëmijët tonë, brez pas brezi, duke u treguar atyre për me shkrimeve, folklorit, librave, veprave dhe kulturës, se ky vend, kjo tokë, është e shenjtë. Ky dhe është i lashtë shqiptar që nga ekzistimi i njerëzimit. Njëri nga themeluesit e manifestimit Takimet e Gjeqovit, Fro Kristaj, në hapje të ekspozitës së artistëve Barbara e Destan Gashi, e para piktore i dyti skulptor me ekspozitën Gratë e Hasit të shkrira në piktur dhe të gdhendura në gur, Lesh Biba nga Tirana me ekspozitën Latimi i Gjakut dhe Limon Cakaj nga Berlini me ekspozitën Mali për Vendlindjen. Tha se trekënd që Prishtin, Tiran, Vjen është i rëndësishëm në historinë e shqiptarve. Për historinë shqiptarë gjithmonë kanë qenë tri qendra të mëdha që kanë vendosë për shumë për fatin tonë, edhe ato janë Vjena, Berlini, Tirana. Për në edhe këta njerëz të artit, në këtë rast të 3-4 formave të artit figurativ, nga vinë për këtë tri qendrave. Në ditën e parë, unda qmimi Amfora i Lire. Takimet e Gjeqovit do të vazhdoj me aktivitete edhe të premtën dhe të shtunën. Në ditën e dytë, me 13 tetor, do të mbahet tryeza e rumbullakët në temën Trashëgimia kanunore të shqiptarët, si dhe do të promovohet vepra e Ramazan Bogdanit, folklori koreografik i Hasit. Në ditën e tretë, me 14 tetor, mbahet manifestimi Takimet e Gjeqovit. Kandidati i nismës për kryetar të Prizrenit Zafir Berisha i shoqëruar nga kandidatët për kuvendar, mbrëm ka mbajtur tubim para elektoral në lagjën Bajramcuri. Para të pranishmeve në këtë tubim, kandidati për kryetar të komunës Zafir Berisha tha se qytetarët e Prizrenit dhe në veçanti banorët e lagjës Bajramcuri janë lodhur nga këtë qeverisja cila dëshiron të imponohet edhe në zgjedhjet e 22 tetorit. Do të thotë jo njerëzve të cilët kanë qenë papërgjegjshëm, njerëzve të cilët e kanë keqpërdorur parave qytetarëve dhe të njerëzve të cilët synim e kanë përmes inspektorëve të shoqës me bërë riciklimin e krimit të organizuar, por jo me shërbyer qytetarëve komunës Prizrenit, as edhe qytetarëve të lagjës Bajramcuri. Bajramcuri sot është lagje e cila popullohet me mija të rinj të komunës Prizren. Ardhja deri te shkollat e Prizrenit që janë të vendosur kryesisht në lagje është mizeri. Dhe gjëja e parë e ardhjes tonë pushtet kjo rrugë e cila është e stërngarkuar. Do të thonë do të shanohet, do të bëhet me standarde edhe çasja në rrugën kryesore
do të jetë moderne, buqytetore dhe nëzësi e gjithë qytetit Prizrenit që vinë të dëgje, do të jenë komod në lëvizjet e tyre për mes vendohoreve, duke posur edhe partijqe. Kandidati Berisha tha më tej se këtë lagje e ka mbuluar pluhuri i harresës nga qeverisja deritanishme në Prizren, pasi që jeni trajtuar ju tha i të pranishmeve si të ishit lagje Afganistanit. Vizioni ynë ofron alternativë për këtë, duke bërë këtë lagje një ndër lagjet më moderne në qytetu zëtua Berisha. Nuk mund të lejoj lagje në Pajamzuri që të jetë një lagje si në Afganistanit. Kjo është e patolerushme dhe une po besoj se duke mështetur nismën për Kosovën, duke më shtetur djemë dhe vajzat, burra dhe gra që janë në numërin 31, duke më shtetur vizionin tonë, ju do t'i apni një perspektivë, jo vetëm për Afganistanin, por edhe Prizrenit. Prandaj të nderuar, të respektuar qytetarë, të pranishëm, ju kisha lutur ditën të mbil, deri me 22 tetor, të bani pjesë e ekipit nismës, të përshoni mesajin e nismës në çdo familje, të bisedoni edhe me ata që kanë do një dilem, dhe të jashtëroni, e vetëmja që kuzon me punuën drejt, është nisma për Kosovën dhe kinisa. Në këtë tubim kanë folur edhe disa nga kandidatët për kuvendar, të cilët kanë ftuar banorët e kësaj lagje që në zgjedhjet e së dielës së ardhshme të mbështesin masovisht nisma për Kosovën dhe numrin 31. Partia Demokratike e Kosovës në Prizren mbrëm ka mbajtur takime me elektoratin në disa nëndek të saj në qytet. Kandidati PDK-s për kryetar të Prizrenit, Shaqir Tota, i shoqëruar nga kandidatët për kuvendar dhe zyrtarët e lartë të këtij subjekti politik, mbrëm ka takuar elektoratin e PDK-s në nëndekët në fshatrat Lashnje Muradem të lagjeve UÇK dhe 10 qëshori. Para të pranishmeve në këto tubime, ai ka thënë se Partia Demokratike e Kosovës është vetmja forcë ndryshimit e cila mund të ofrojë besueshmëri tek qytetarët edhe në zgjedhjet e radhës. Duke qenë gjendjet me transformu vetveten ka arrit të jap një vull të originalitetit, ndryshimeve dhe divizive që kanë ndodhur në Kosovë pas këtij. Një prezident konkretisht jërë bërë punë të mira, vetë gjendja e qytetit Prizrenit, e fshatave e lagjeve është të rëgusë se Prizreni me gjithatë është komuna ma zhvillume në kretë Kosovën, edhe kushe ka bërë këta e ka bërë partia cila është pushtet e ka bërë PDK-ja. Prandaj ne do të vazhdojmë, sepse PDK-ja tani ka qenë gjendja të përshtatet nevojave të kohës, nevojave të reja, dhe ka qenë gjendja që ekipin e vetë fitus, i cili ka fitu të eri me tani tri por zgjedhje, ta freskon, ta përfunkcion me staf tri, me një kandidat tri, me një numër të asamblejës që për herë të parë garojnë, në mënyrë që mos të kemi befasi dhe të vazhdojmë që më 22 tetor të marrin fitoren e radhës. Kandidati Tota e tha më tej se me ndihmën e qeverisë qendrore, komuna Prizrenit në krye me PDK-n do të realizojë edhe shumë projekte për zhvillimin e mëtej të komunës u zotua ai. PDK-ja është një parti e cila ka pushtetin qendër. Ne kemi kryetarin e parlamentit që është aktar i partisë tonë, ne kemi ministrin e financave, ne kemi ministrin e rinisë, kulturës dhe sportit që është i Prizrenit dhe që është dëshmi që PDK-ja i marë premtimet, ka përtu zotin Katrikazirin i ministrë, e kemi ministrë, po ashtu dhe ministria, është marrë vendimi që dhe vetë përgjën, kështë që këtë të jenë para kushtet që bashkëpunim me pushtetit lokal, kërkesat e qytetarë, po këtë ishë kërkesat tuaja, që adresuhet përmes asamblejësve dhe e të kryetarit komunës, me përkrahje nga qendra, do të adresohen dhe do të realizohen në mënyrën më të mirë të mundshme, mandatin arshëm 4 vjeçor. Partia Demokratike e Kosovës ka mbajtur gjithashtu mbrëm edhe një takim me strukturat e gruas demokratike. Lëvizja vetëvendosje në Prizren mbrëm ka vijuar me aktivitetet e saja para elektorale në lagjën Arbana. Kandidati për kryetar të Prizrenit, Mytera Skuka, mbajti takimin e radhës me banorët e lagjes Arbana. Para tyre paraqiti 23 zotimet për qeverisjen e tij 4 vjeçare. Mytajra Skuka tha se 23 zotimet tona kanë të bëjnë me shërbimet që është dashur t'i kemi e nuk janë, kryesisht pikat që kanë të bëjnë me zhvillimin e turizmit, të bujqësisë dhe segmente tjera lidhur me tregtinë.
Do të kemi qeverisje të hapur të qytetarve, takime tona do të vazhdojnë edhe kur të zgjedhem kryetar komune, takime me të gjitha fshatrat dhe me të gjitha lagjet, theksoi ai. Nga 43 zotime nëse i kemi janë të gjitha dështimet e PDK-së dhe LDK-së. Në aspektin e përgjithshëm, domthonë ne kemi këto 43 zotime, të gjitha 43 zotimet janë të bazuara në prioritetet dhe problemet e qytetarëve të komunës së Prizrenit, pa marrë parasysh se ku jetojnë. Dhe nga këto 43 zotime, nëse i shikojmë, kanë të bëjnë me shërbimet që është dashtë mi pas edhe nuk i kemi, domthonë ujë, kanalizimi, ndriçimi e kështu me radhë, po janë edhe disa zotime të cilët ne i kemi zhvillu së bashku me ekspertë tanë, lidhur me zhvillimin ekonomik, lidhur me zhvillimin e turizmit, bujqësis, edhe pikat tjera lidhur me tregtin. Ndërsa në fund, Mytera Skuka u bori ftesë qytetarëve që nga sot të punojnë bashkë me mendje e me zemër, që ta ndryshojmë këtë qeverisje në Prizren dhe të hapim komunën për qytetarët. Juftoj që më 18 tetor në orën 17 në salën e sporteve Sezai Suroi të vini e të avullosim fitore në lëvizjes vetëvendosje në Prizren, tha ai. Edhe kandidati LDK-s Hatim Bagjaku ka vijuar me aktivitete parazgjedhore. Kandidati i LDK-s për kryetar të komunës së Prizrenit Hatim Bagjaku, për antarve dhe simpatizantëve në fshatin Atmaç ka shpalosur vizionin e tij për udhëheqjen e Prizrenit në 4 vitet e ardhshme. Ai tha se programi i tij është i gjerë i bazuar në kërkesat e qytetarëve, ndërsa prioritet do ta ketë zhvillimin ekonomik. Ne do të punojmë që vendet punës të hapim në qytetin e Prizrenit, në zonat ekonomike të cilat do të hapen dhe të cilat do të krijojnë vendet pune për gjithë njerëzit, jo vetëm për ata që jetojnë në qytet, por edhe ata që jetojnë nëpër fshatra. Sepse unë do të jem kryetar i qytetarëve, i barabartë për gjithë, i njëjtë për gjithë dhe do të punoj për gjithë pa dallim përkatësie etnike, fetare dhe rajonale, po mendoj. Ne do të vazhdojmë të punojmë në ndërtimin e infrastrukturës, shtrimin e rrugëve ato që janë pashtruar, ndërtim të kanalizimeve, të ujërave të zeza, ujësjellësit, ndriçimit publik dhe probleme tjera që janë aktuale. Kandidati Bagjaku tha se do të jetë kryetari të gjithë qytetarëve të komunës së Prizrenit pa dallim dhe premtoi transparencë të plotë në qeverisje, përmirësim të infrastrukturës, gjendjes në arsim, në shëndetësi dhe në të gjitha fushat e jetës. Kandidati i PDK-s Shaqir Totaj ka vizituar edhe disa ndërmarrje dhe pemtar lokal në Prizren. Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të Prizrenit, Shaqir Totaj, të njëjtën ka vizituar vleshtaret e Anadrinis, me që rast ai nga afër është informuar për punën e tyre, si dhe ka ofruar gatishmëri për të mbështetur përmes subvencioneve dhe formave të ndryshme këtë sektor në rast të marrjes së besimit nga qytetarët në zgjedhjet e 22 tetorit. Të informohen për gjendjen e tyre, për mënyrën se si ata punojnë, me çfarë vështirësi ballafaqohen, çfarë produkte i ofrojnë tregut kosovar, dhe u informuam që kanë pas një përkrahje nga Ministria përse për këtë subvencioneve, për po ashtu informuam se ka nevoj për përmirësime, ka hapsin për përmirësime dhe ne si shtetë lokal jashtëm shpresojmë që të ndërtojmë një bashkëpunim shumë të afërm dhe një partneritet kisha me thonë, më një që të jemi ma afër farmerve dhe të dalim dhe ndim sa që ata ka nevoj gjithmonë në konstelacion të mundësive bugjetore, sepse është një fshat i cili është tregu si suksesshëm në prodhimin e rrushit, dhe kjo është një produkt shumë cilësor, i cili përveç tjera është tregon një kulturë, sepse ne e dim që rrushi dhe vena ka një traditë dhe një kulturë të veçantë. Prandaj ne do të jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë me ta, të ofrojmë asistencë, të ofrojmë ndihmë. Kandidati Totaj gjithashtu ka vizituar edhe një ndërmarrje për përpunimin e hekurit në lagjen Arbana si dhe tulltorën në Landovicë. Të nderuar shikues, është koha tani për parashikimin e motit. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël.
gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot kryesisht me diell. Në zonën verilindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 7 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 20 gradë. Ndërkaq në zonën jugperëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 7 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 21 gradë Celsius. Edhe për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot të ngjashëm. Në vim juftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël. Ndërto, për sot e mot. Filloi manifestimi takimet e Gjeqovit. Nisma mbajti tubim në lagjën Bajramcuri, Lëvizja vetëvendosje mbajti tubim në lagjën Arbana. Shaqir Tota e Hatim Bajaku vjojnë aktivitetet parazgjedhore me subjekte të ndryshme. Ndoqët lajmë të ndëruar shikues, dherin takimin tonë të radhës, bashkë miropafshim.